Ne sot jam mësujem fshatit Glamnik, një ndër fshatrat më të mëdha të komunës së Kosovës dhe fshati më i madh i komunës së Podujevës. Ky fshat ka brenda 21 lagje, 2 xhami, shkollën, ambulancën dhe po ashtu me disa biznese, si firma e pulave, lobëve, deleve, zdrukthaje të tjera. Po ndodhem këtu në mesin e shumë bledëve, shumë koshereve. Jam në një fshat të Podujevës dhe quhet Glamnik. Është një fshat shumë i pasur, me blet, me kompani të ndryshme dhe do të mësoni shumë gjëra të ndryshme sot nga fshati Glamnik. E ne sot patëm kënaqësin të takonim një zonjë shumë të veçantë, e pastër, e buzëqeshur dhe shumë e dashur. Është kjo Nona Mihane, e cila nda me ne disa gjëra nga e kaluara saj, jo edhe aq e lehtë. Nona Mihane, qësh je? Mirë, mirë. A je mirë, qësh po kalon? Mirë. I kam mesat e mira, rejat e mira. Po, më këqyrin, më bojnë ma bet, këtë shkaj. 7 djeli kam, të këtë shkaj, mire, mja më njërë. Në të naon të ki mira? Të naon të mira, kërës laft kesh së di. Po, as të si ke bo laft kesh? As të rejat, as nipat, as mesat, as djelt, bo, djelt edhe ma heq. Krejt po të ngoj këna? Krejt vëlla më ngojnë, që kërë me më pos, kërës di qka. Po, a? Ku je rritë, e kohet je? Ku jem rritë? Po. E në zhiti jem rritë. Po, a? Ta një edhe u martuve në Glamnik? Ta një edhe u martuve në Glamnik. A matë mire njerëzit këto atje? A? A janë matë mira, matë shtira? Kësh gjinja? Po, gjinja. Po e tash atje i kompost të mitë. Po. E ka i kompost të një edhe ka, për si i kompost adi, asë tonë mire më konë gjithë. Po, a? Jena konë 53 rëbë, gjithë mire. Ta një jena do, dikush pak, dikush djelë, dikush hajë qashtu. Këto jeni ko 53? Qëtë u jena kom 53 rëbë jena do tani. Po, që shke një kalu atëherë që shukon njëta? Mirë vëlla, mirë bëllë këna kalu vë që adi. Ta shkur ti është ma kala blak, duhet puna ma shumë, një të shka. Ka pas pun ma shumë, a? Po, dhe. E këti një herë që shukon, të na me shparet. Me furën e këna pas që gatu ishëm, e tani që ashtë të i përën shumë bu. Ti i gatu isha, me ku nata? Jo, në pakëm gatu një 2-3 vjetë. Se tani më kanë bo bacicë. Po, e pëse të bënë në bacicë të me nëshme a ma e zoja? Po, një kunotë e jemja, ajo adi u pjak pa fërët, e tani, hajtë kush me hi, ty beke një gruë para me hi, gruë e zë shirit, po aja nuk buri vetë, tha jo, kjo s'din me i mi lepët, a s'din me bokor, jo, më shtenin. A o konë zërë, a o konë përgjithësi e madhe me kanë bacitë atërë. Të nga ta njerëz, antarë të familjes që kjo posë shumë. Pa e vëlloj, pak zërë, o konë përshë kështë që me bo. O dëfke diçka, diçka. A o që ishë të herë? Mi e shkëllë, so dëfke mu që herët. O që ishë ja u përdesha një asë gjivjeshtë të umëll. E ja u që ishë ja u përshë e shanë saba, me bukë këtë në herë ma fërë të korë buke ka lamajtë. Ja u përshë e shanë dy gjivjeqa, unëshën, dy tërvest, tri tërvest, mi hëngëshën, shkëshën shkë. Ti jau që të që? Unë jau që të që mërë përë që ti. Këlla vlakë gjithë jena konë. Gjasht jau kërë më ka dekë pjoku, e këna mojtë shkomin. Gjithë jim që ma shumë, këmë këtu natën, këmë qitë pullë, këmë prej më shkuën. Ka qakë e këmë prej pullën, e këmë pru të cungu, e këmë prej e këmë qitë për si se fërë, si qashtu që rishë njëtë. Rishë një gjithë natën këti. E s'këmë pritu e kërë, s'më ka jenë mërzi. A matit ka dek pjoko, a? Që 36 vjetë. Një 36. A ke pas shumë fmi? Po, e kom pas 7 djelë. E 2 qika, ta njona më dhe qika, ta më të fru, thë njona më ka rritë. A kon vështira, e ke pas pa burë me rritë fmin? Jo. Ma se, jenë rritë mi ja burë ju dekë. A, po. Ta një mos kom pas, në në fakëllë. A t'ka mungu, a kjo posë qef me posë halo? Qa? Burën. Pa, qef këm posë me posë halove që shkoj të shqef me posë, i bu një vjetë. A ju konë ma i mëqëm se e treta gru i më konën e. Po, a? Po, t'i gjive. Që, pse? Ashtu?
Se kishë pas dy, kishën pas, njona e kishë pa dek, njona e kishë pa lëshue. Ta një unë e trita. A ne që shka leshit jo, bashkë? Mirë. Mirë, la gjithë. A konë i shtira gjela, zasë o konë heqa? Tybe jo, nuk o konë i shtira. Ja. Për mua së konë asë për kërkarën. Ka la blakë e na konë me shkurë, së konë. Për kërkarën. A keni pas mësafir shumë atëherë për përpër? La gjithë. Kur rrë da jënë së do, e shë për ditë mësafir. Te e kena posë ydin e modhe. A o mërzit që të nëherë me thonë ku këta mësafir, kur së na vjekën, me pushu pak. Vete është që me bo, ishëm edhe grobë, unë më të një kalablak. A, edhe grojë një këmë bëllë. Pesa gjoshtë gëtu ishin, unë e isha bëqis, ta im një mëkje dhe dikush e dikush. Me qka po është ishtë, qka hanë gjatë ditës, ta hanë shpesh? Buka? Po, se po duke shë e mire, mojtë në sa vjeti ki? Una? Po. Dhe lajnë 95. Po, a? Po, tybe. Jo, s'po do kështë tybe heqë, shta dhe, s'ma shumë s'ti kësha dhonë. E dhe kështë e bëllë, e dhe i rafsh, që ta shtin në shkurt, në gjusë dimnit, i bëjnë 95 rafsh. 95? Po. E që shpo shqehështë, që ka hanë? Buk, që atë hanë tonë. Që ka të hanë tonë? Po, a? Po, tybe, në tërvis, që atë hanë tonë, ho. Tahët, nuk e ki problem. Më, njerë, jo. Njerë, jo. Qa të honë, të unë hollë dhe vetë. A që është heret a flenë, a që është vona? Për la gjumë më delë heret, ka heret foli sa bohën, ka heret, jo. Ka heret, tash maju më pjokë, ma nuk për mujë, për guzaj mu që më së përzihë në akun, e tani ma keqë. A, këtë të gjatë si gjohëqë, foli të në. Po, a? Pa, të shpe. Se ki për mund është mu që më foli, mu ullë, kështu? Po, po, A ki kështu terapi borna, a ki në isen? Te me gjithi, shkaj mas shumë ti. A i qëfare mi jep që aty? Ka jeri... Po, a? Po, ka jeri ma qëtë ka një fizian, ka 2-3, ne isi që shë kom punën. A pirin vetës gati ti, a? E? Pirin gati me shku të mjeku shpeshe. Po, kur të shkaj më qënë ti kështi. Me punu në isen pundurës munësh, a nuk shë? Jo, la dhe që tash kom punu, ishtë tash të mëj. Po, a që ke punu? Se për më ferin si gishtë, atë dika pak. E taj krobëzat e këtë është më i mi përnu. Dhe më thonë vishë për gishtë, apë pësujve je mirë? Jo, tjirat më njëri kam vishë. A të kanë gure e aty? Se një afas të që të... Më kanë gure, do gjë. Kur s'këm posë për e vgjeme të ju? Po, a? Jo, të shpe. A di që shkën dikush e hohët e rajavitet e... Une, jo. S'këm posë me kërkën. S'këm posë me kërkën. Ma mirë, ma rahatë. I kena posë, të li farë gruje ka posë, atë të veshë gjasë, s'kom poshëm në me kërkën. I kom këqyrë punë të mija. Këpë konë dhe vihërë mirë, s'ju ke përzire ja, va? Ja, vjëlla s'ju kom përzire heqë. Që shkanë bo vetë? Pse bë daluë në mama orinoti, ta njështë ba mirë. Astashtë të përzire, të këgjë? Astashtë të përzire. Heqë më sëmë qitë bëk me hongër, në thamë pëse sëmë qitë e ja pëse sëmë. Tash kur të hanë të unë në ho, musha ho, mësë musha, rrima bjendi kështë të bu. Së kom mërzi kështë. I kom edhe djelë që ashtu e të unë. Tash mu kanë bëhë edhe një patë të tybe, po mirë bëllë, më këqyrin e mdëhën e të unë. Unë jam Hilmi Sylla, veteran i arsimit, punëtori i arsimit 43 vjetë i gjysë, tani pensionuar, në këtë kohë me rëmëblitari njërë aktive, i kam dikon 260 bletë për momentin. 260? 260 koshere bletësh. Edhe? Ashtë si biznes e mira e paske gjithë vetën me këtë punë? Po, është biznes pas pensionimi. Që paguhet, atëherë kur ka bereqet, kur jetë natyra bereqet, këtë vetë s'kemi pas pasuj se fare. Fare? Jo, s'ka pas, një altë nuk kemi. Po me gjithate, bletë janë mirë, me shëndet, trajtume, të shqyme, të pregaditura për në. Se vendose me marrë me bletave që është ma fitim përër, sa po? Jo marrë edhe ma heret. Edhe ma heret, para se me u pensionu, jo marrë me bletari, por pak ma pak nga se
Jo morë edhe me ndërtimtari, me mësuesi, me sport, me gjithë aktivitetet. Kështu që tani e kum zgjedh veten. Mas mirë pas pensionimit më morë me letë, nga se ja vlen më morë me letë. Edhe i duhet shumë, nga se ajtë që nuk i dën bletët, nuk mundet më morë edhe me tu. A, ti i dën bletët. I duhet shumë, nuk kursej as mjetët, as mundet. Kohën e funet, e kum pa që është e nevojshme me hapë një qendër inhalature, ka qene vetëmja në Kosovë për herë të parë është bo, inhalim nga bletët. Që ishte mrekulli bërëse për shëndetin e njerëzit. A ke pas raste që kanë pas suksese? Shumë, shumë, shumë. Kanë ardhur prej gjitha anëve të Kosovës. Edhe sa seanca ka sukses, a duhet më ardhë 2-3 herë apo më mjaftë? Duhet më ardhë 6-7 ditë, minimumi 6-7 ditë, gjatë gjysmës 2 të majit, e qershor korrekt deri në gusht. Atëherë bëhet vjelje. Këtu në Kosovë kryesisht mjaltë Bagreni, mjaltë Livadhi dhe mjaltë Mali. Në pas kemë thumë, këtë zanatë me bletë më marë mirë, pa, kështu që s'pas kemë ai problem. Shumë, tash e kumë bo edhe që qendrën e inhalatore, kështu që jam shumë i lumtur që po kam mundësi me ndihmu edhe dikujna për shëndet njerëzit. A pagesa është rend me bo inhalim? Është 5 euro, një seancë një ditore, dy herë ka 20 minuta, me 20 minuta në mes pushim. Dhe të thotë 40 minuta, po është mrekulli bërëse. Për çka është? Për çka ma shumë vini e problemi? Organet e frymëmarrjes, kryesisht, astmën, bronhitisin, TBC-n. Tensionin e gjakut e stabilizon, migrenën e lufton 100%. Edhe migrenën? Migrenën, stresin, onkthin. Sinusët. Sinusët gjithsesi, thot edhe e parandalon kancerin. Jo e shëron, po e parandalon kancerin. Imunitetin e rrit. A veç ka e mendja, kur ta sugjeroj me bo këtë qendrën? Në përmes internetit e kum pa që është metodë tradicionale mjekësisë e vjetër, është bo në përrendim, është bo gjithkun, kështu që me 4 maj jam i pari në Kosovë që e kum bo këtë qendrën. 4 maj këti viti, ja? Po, 4 maj, nga se kje funksionon, kryesisht prill, 7-tur, 8-tur. Dhe të nuk funksionon gjatë dimrit, pos gjatë kohës so kanë aktivitet të shtuar bletët. Po, po mundemi me hapë, të shohem, shodha nuk nahojnë, në nahojnë bletët a ju. Kresisht janë pushim dimënor. A, pushim dimënor. Jenë matë buta. Po nuk... Thuhet që edhe për dikon janë shëndashme me hongërës me pisku bleta. A, wa. A është e vërtet që me pisku bleta është shëndashme? Është shumë e shëndetshme, po, po. A të hamblet në herë ty? Ma. Po, edhe? Nuk jam alergjik, s'ka fatë problem. Jo, nuk ka fatë problem. Kalën shpejt? Këto janë tash, i ka ndikun ka 6-17 kg jalt. Po, a, dhe më thonë kjo 16 kg jalt i ka vetëm një koshere. Po, vetëm një koshere, po është problemi që nuk është jalt original, po është ushqim. Që kemi ushqyre, nuk është mjaltë original, kjo nuk është për konsumim njështë, të të ne i konsumu njështë. Edhe kjo pasigurisht është pasuria shumë e madhë, për vëndaj përfitimi madhë për i blive, apo? Shumë, s'ko veprimtari, ma fitim përur se si bletaria, kur je bereqet për e një. Me vërtet. Po, shumë e mirë. Të është i përsta shumë majrë i ambijente, mjetisi. Ambijente është i mirë, po unë kryesisht merë me bletari që në rota i thujnë, që i qojnë prej kulosës në kulosë. Dhe të tëtë me 10 maj i hek prej këtu e të bletës i qoj në Bagren, ku ko Bagren, tani ku ko në Livadh, tani në Malteri, edhe në Bogë i ku në pasë. Edhe në Bogë i ke pasë. A ju sugjera njerëzve më marë më bletëri, apo i tu të shë konkurences? Këse jenë dera ty. Po, a jam dera bletët, po hajde. Unë në sugjeroj të gjithve, ata që kanë vullnet me punu edhe që jedojnë bletët.
Ne vizituam edhe këtë kopje delesh që zonja Rab nuk përton as pak të kujdeset për to. Përshëndetje, si je? A je mirë? A po lollesh, unë jam Dorontina. Qësh po kalane? Mirë. Sa ti të punu këtu, a? E, ja, ku mirë qështë të ashtë. Ti kujdesesh, a? Qësh po të shkana pe ki problema na i sam? Mirë. Qarë për qësh është ki puna? Në spiko pa ki puna me dele, me qka bëni jo këtu? Më nxes, për shumë, qësh e nështë i ditën? Më nxes, si qëm, një qesëm. Ta gji që është ndohet një qitë, ilëshojmë, hojmë. Në sa ura? Kanë, qështë është koha? A, qështë është koha? Me konë vrëndë, nuk ilëshojmë. Dej kanë letë, na i pej letëve anina, ilëshojmë. Jo qesëm ta gji, jo qesëm e lejshëm, ujë nja pragaditëm, plejë nja hekëm, ka pak i qesëm edhe për joshna. Po, se këtu nuk po ka qa qërë të shqymi. Sa të pa dele janë? 105. 105, po që ta qenë, të këna janë që ta qenë. Jo, mësë të tjeshtë. Jo, 105 pas ka shumë edhe shumë mira pas ka në gjyre një interesantë, sa të mira. 9-10. Shumë ku kanë tjeshme, 9-10, ja? Ta, A janë të mira kështu me punu me toa janë? Të mira, për muë e lëham për zotë i mirë, për më pëlqenë, Për por asë e marrë me këse punët? Jo, jo, s'ko marrë me këse punët, veç mirë, mirë, elham për zotë mirë. Edhe prënorin e kena shumë të mirë. A, që e më rëndësi? Asë nuk në e prëndësi, asë të ndijet, më në thonë që anë e kënej, pëse quë e... Pa stres, pa presion? Jo, heç, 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 kufar presioni, heç, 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 heç. Qëka keni tjetër këto? E keni përveç deleve? Edhe do pulla, do gusa, qështë. Apo bojnë vej këtu? Ja. Jo, a, pse? Jo. Në janë se kanë kohën. A, se kanë kohën. Për pulla di, e, a për këtu, kur si kom... Sa me ta kujdeseni për këtu, për këtë vend? Për këtë vend? Vallohen, onë, për dele, onë me burrin. Për këtë vend edhe për nori... Për, po, për këtu, po më dhej, për dele ti me burrin. Po, edhe për nori në animon. Edhe për nori. Nuk na. Unë po thëmë, nuk na ja presion, se ko do që të dojmë presion, edhe s'munësh asë me qumë, me kalu mirë me ta. A ku që na pak të shku të dele që atë? Kur dush, hajde deres. Nuk na e dash, nuk shumë asë në qëllën. Ja, mosu, të tjetë. Na e dash. Jënë turta, nuk jënë të shtira, jënë të mira, shumë. A, në mirë. A i mirë këtu? Ja, ja, me mirë, ja. Kinxat e vogël e jalojna kinxave. A, kinxave. Qysh pa qumështa? Qumësin e vetë, Po s'per një prej dyve? Ja. Pse? Deleve, ja, dhive po. A, dhive po, okej, po. Edhe që më shtidhi sa shet ne, se thojnë shumë i mirë. Ja, ja, prënore kja dhojna, prënore e pënd. Zdi që am përda e zotë e pënd. Prënore e pënd. Qatat, prënore t'janë. Na ka thonë edhe neve na ka thonë që meni, pënd e, po. Kom dëgju që i tom lidhis është i mirë, që më shtidhis të mbile e kom pa shpesh në për disa vende që kemi shesim tom e lidhis kuqe. Po, jo, shumë të mira janë të tipish edhe dhe. Të tresmana jemi këtu në këtë pjesë që quhen malet e shotorit. Po ku jemi konkretisht në këtë vend? Tu ka qenë diçka për para. Konkretisht gjindemi në malë shërtorë që të sektu, është këtu është një vend si mas babave tonë që nga kanë të regu, se koha ime nuk e ka taku këtë, tu ka qenë stacioni policisë edhe borg famkes në kohën e maherët, se të kohën e Rankovicit, ku në këtë vend jënë burgos edhe jënë maltretu edhe jënë ra, dhe në vdekje në Livanosje, shqiptarë të kësaj zonës, dhe më thonë e konfjallën e treve së lapit. Ka qenë indër burgjet, ma famkeqe edhe stacioni policisë ma famkeqe këtë zonën e lapit dhe me thonë zonën e podijës, një ndër ma të shtirat, si mas fjallëve të prindve tanë cilë ne kanë spjeguar. Tu ka qenë burgu, ndërsa ajo pjesa që është se pak ma e thellë, si lukë, aty ka qenë burgu, a? Që shkujdo që është e kanë të regu? Ata që e kanë të regu, të ne aty ka qenë loj podrumi, ku i kanë... Me podrëm, ka qenë. Me podrëm, po. Kuj kanë maltretu, i kanë bo gjithë qka në prindet
prindet ton, në vitet e maherëshme para luftës, e kom fjallën të dytë botënore. Të s'paska përveç flamurit, nuk paska ndë një shenjë, jo, shenjë, a e planifiku me ndërtu diçka? Po tash ne kemi cikë në organet tjera, po nuk e dimi se tash po nërohen edhe qeverit, që me konë një loj, diçka një loj, një loj plakat, një loj, diçka që mu ditë, thëmija tonë edhe një pa tonë me ditë që këtu kanë pësua ta cilët janë konë kundra Serbisë, shqiptarë cilët janë konë kundra Serbisë, adhetarë tonë, shqiptarë cilët kanë liftua për çdo tru për mbrojtjen e këtyne trojeve tona, qekullore. Quhem Osman Bahtiri, përfaqësues i fshatit Glamnik. Fshati Glamnik është një ndër fshatrat më të mëdha në komunën e Podujeves. I ka shtëpi, i ka 588 shtëpi. Numri i banorëve është 4251 sipas statistikave të vitit të kaluar, cilat i kena bërë në bashkëpunim me disa të tjerë. Sipërfaqe të kësore i ka 1257 hektar, i ka parafërsisht janë 180 njerëz të moshuar mbi moshën 65 vjeçare. I kemi 22 të vrar gjatë luftës fundit të cila është zhvilluar me forcat serbe. Me datën 24 dhjetor kur ka filluar ofenziva e parë të topit të Lapastic, janë dëshmorët e parë të vrarë. Këtu pak ma nej është janë edhe vërrezat e tyne, cilët ka fillu, ka qenë një dimer i fort, 24 dhe dërë, data kur është bo beteja të Tabet e Lapastic. Pe i këtu kanë fillu forcat e sërve me forcat tona edhe të partjën sulmu kjo pjesë, ku ishëm pak ma parë në zonën e Glamniku. Dhe me thonë janë gjithësajt 22 të vrarë gjatë luftës që u qykësë. 265 shtëpi i kemi pas të djegur nga hordhit serbo-barbare. Prej tyre 186 pastaj i kemi bërë ndërtimin në përmjet me forcat vetanake edhe me ndihmën e shoqatave ndryshme humanitare të cilat na kanë ndihmuar. Fshati jon i ka edhe 21 lagje, parafërsisht 21 lagje. Ku një ndër lagjet më të mëdha që graviton në fshatin tonë në pjesën tjetër të rrugës është lagja e Sekirazve. E ka edhe shkollën e vet, edhe xhamin e vet, ajo lagje është e ka përmi 170 shtëpi, do thotë ka më shumë shtëpi në lagje fshatit Glamnik se shumë fshatra që kanë tretmonin e fshatit. Fshati Glamnik gjendet në mes rruga magistrale që cirkulon në relacionin Prishtin-Podjev e ndan përmes. Do të thonë dyont e rrugës magistrale Prishtin-Podjev graviton fshati Glamnik. Kufizohet me Lapashticën, me Burisën, me Kunushevcën, me Sibovcën, me Sveslën, me Surkishën edhe me një pjesë Dumoshit. Nëpërmjet fshatit tonë ka qarkulluar dhe për tash nuk është në rregull Hekurudha e cila ka qarkulluar në relacionin Fush-Kosov-Nish, në kohën ma para luftë. Në mes të fshatit është edhe lumi Lab, i cili buron prej maleve atje të larta, prej maleve të Bellësisë, se Knena edhe qarkullon derdhët e në zonën në citnisë dvështres. Fshati Glamnik e kemi ambulantën prej viteve të hershme të fshatit. Nikosisht e kemi edhe dy shkolla, një është në lagjën Sekiraç, një është në lagjën Glamnik, dy shkolla nënvjeçare. Shkolla jonë e ka emrin Kongresi i Monastirit, është një ndër shkollat e para në këtë territorin në zonën tonë të Llapit. I kemi pastaj qerdhën nuk kemi. Jemi në mundim i pasën që kemi fushën e sporteve të vogla, cilën e kemi marrë vitin e kaluar. I kemi xhamiat e fshatit. Kto si pjesë më të vjetra, si pjesë më të vjetra, në kohën më hershme kur kanë na filluar në vitet e 70-ta, janë gjetë edhe monumente të kohës i Lirës Dardane, o gjetë sarkofagu një lloj varri i shkon në zonën tjetër anë pe lagjës Kosuma i na i thëm drejtim të Sveslës, kur kemi livruar tokën janë gjetë ato varrezat e tyre. Në pjesën tjetër të lagjës janë gjetë kur kemi livruar me traktor, i kemi gjetë komplet elementet keramike, se të kanalizimeve, orientisht të pijaket, si farë sahona, shtavat ndryshme pe argjile,
kemi gjetë shumë temelet e shpive, i kemi gjetë në atë zonën tjetër, është mas shkollës, i thujem na, temelet e shpive. Gjithë që thëshin babarlartë dhe tunë, një kohë këtu ka egzistuar, ka jetë qaq e dendur që u konë, po du me thunë maheret, ka jetë edhe maca pej, po dive në Luzhan, po dive Luzhan është 12 km. Gjatësia, po na jemi në kilometrin e 5, Glamniku është kilometrin e 5, për afërsirë si paralogje e Pudjeve, masi është. E kemi një infrastrukturë bukur mirë të regullume deri në këto momente. Kjo lapidar është ndërtuar me vetë kontributin e bashkëluftarëve tonë, ushtarëve dhe veteranëve të cilë kanë qenë, edhe qytetarëve të pjesës qatit Glamnik, edhe kemi bu një përorim sëllëm. Qeshmja cila është tu kjo është ndërtuar prej, është me vjetë se që mojë me na, ka qenë një pjesë tjetër, po taj, Një katunar këtu e ka zhvendos me mjetët vetave të anake edhe ka bo këtu për nevoja të baktisë edhe të njerëzve. Kemi të zhvilluar, thash edhe pak më para, industrinë e mobilive është ka mjaftë mini fabrika të industrisë mobilive, përpunuës mobilive këtu në fshatin tonë. Kemi edhe bletarë, si që ceku ma herët, cilët meren me bletëri. Kemi edhe blektorë cilët meren janë dhvyëshëm. Prej këtyne kemi edhe ferma, edhe ferma e pulave e cila është një ndër fermat ma moderne në Treven, e kom fjallën për Treven e Lapit të Podujeve. Për para ka egzistu edhe Mejtepi, këtu ka qenë Mejtepi, i kanë thonë Mejtep shkollë 4 vjeçare, Hane i Dulit, Mejtepi i Dulit të, edhe Mejtepi i Rasimit, dy kanë qenë zonë, se Glamniku ka qenë barësi, zonë e barësis lokale, ku kanë gravitu fratat për rreth, e ka pas edhe qendrën komunale në atë kod, barësis lokale në kod, kur ka qenë rregullimi tjetër. Shkolla e fshatit gjithashtu është një ndër shkollat ka të regu suksese edhe e tjerë zakonshme në aspekt në diturisë. A jeni mirë? Qështë quhën e? Anisa. Aluna. Aluna, jeni konë shkolla? Po. Qështë kalu të lënë glasë e nga që apo përën? Onë në klasë në nëndë. Onë në tete. Po, apo mësane? Po. Po, a? Qështësysh. A ka shumë zonësa? Ka. Pra përse është një atë 200 zonësa, jenë vëqë paradite, a ma shumë. E, qëka ka ma shumë shotin e juvë? Qëka e përqe ma shumë të shotin e juvë? Qëka natyra? Po, gjendrime. E pëse të dilni me hek vëllogu një nëjë herë? Se na e nëve shë fëmijë. Edhe a kërë nëjë sërë me më të rëdu për pëshatin e ju, se një morë me vizitu se pëshatin e ju. Êshtë shumë i popularizum. Ka shumë... A kërë nëjë sërë... Ma e mirë, pëse ma e mirë pëshat? Dhe që shë veqojna. A kërë nëjë sërë ku kënë... A kërë një diçka më arë këtu këto? Bravo. Ku keni shtëpi atje? Ma najtë atje ku. A pe keni larg shkollën prej shtëpisë apo? Po, ama na u thonë me këmbë, veç tash që kena pas një aktivitet me grupin e supermarketit. E pse ku shkoni këmbë se pas këtë larg do të mëjtë pak? Po kam. A dilni mëjtë pak në natyrën e ju? Po. Po. Shpesh. A mi mirë falim dirit, mi mirë që u taku. Suksese. Përshëndetje, veç po du me të përshëndetë nuk u mordë mi vizitu fshatin e ju, si a je mirë, falim dirë, si po kalara, a je kështë po nga fshat i Glamnika? Po që të qekë, se së të brekësë. Ku përshë kanë tash? Po, po dalë pak kështë, se së. Ka u mduja, po dalë për lidhë, mas pari. Po, atë pas kalon, jem mës dilë me lidhë heqë, se pa në kohën i pi grave. Po, kohën i përgjyshe, s'ka ka shka. Kështë bë një jetën, qështë po kalon në këto? A jetë a normalë, që të si fshatë është i vjetër, është i njoftë, është i shtojnë. Që të zdi, vëllaj, që ka më thonë. Unë jam bahtër e jupi, jam pensioner, veteran i arsimit, kum punuam këtë kolektiv 26 vite.
Tash që jem pensionar? Jem pensionar. A ka pas shumë nxënës kjo shkollë? Kur e kom shu në këtu, se jem, në kjo është paralele ndarë, e paralele ndarë fizike, kom punu këto 10 vite, me 28 ka fillu kjo shkollë për pare në herë me punu, kom punu masa 10 vite këtu, kur unë kom shku prapë në qendër atje, kanë qenë 333 nxënës. Ta shumë pak nxënës ka këtu. Kanë mejtë pak nxënës, a? Shumë pak nxënës. Ka klasë me 7 nxënës, me 6 nxënës, me 5 nxënës, si vjen para shkolluar, veç 6 janë. A kanë mësu për para ma shumë pak ma vonë tash? Si pas teje? Nuk e di, që ka të thamë tash. Mjetet kanë bëtë vetën, telefoni, televizori, nxënësat janë shumë të gjurë tash. Se individ janë të mirë shumë. Bile këtu në qenë, këtu në Sekiroq, i ka në zonësat të mirë shumë. Plat ka mje, ka inxinjer, ka arqitekta, plat, do të thëtë, një 10 mjek jenë momentalisht. Ka e kryu nëse që i kanë kryu. Fshati Glamnik është gogja i madhë, ndër fshatrat më të mëdha. Për çka veqohet më shumë? Po, fshati Glamnik, në vërtet është fshati madhë, ka banorë më shumë, është një ndër fshatrat më të mëdha në komunën tonë. Për edhe atje ka ndiku që infrastruktura atje tjetë në nivelin, është kanalizimi, është rrjeti ujësjellësit, ka tokë pjellore, edhe ka ndiku shumë që qendra është afër, do thëtë, për i gjysore mund shme shkua në Prishtinë. Nuk kanë levizë banorët shumë, s'kanë levizë shumë. Ndoshta që është në magistrale pak? Po, magistrale është, do thëtë, vetëm një autobus për i gjysore shkon në qendrë në Prishtinë. Për këtë arsyrë nuk ka pas levizje migrim të popullatës. Në fshatin Glamnik ekziston edhe qendra rekreative private paintball, që këtu njerëzit kanë mundësi të argëtohen ndërmjetve.